Teza për bashkimin komtar mes Shqipëris dhe Kosovës e iniciuar nga alianca ku kjezin pikën kufitare të Morinës, ditën e 100 vjetorit të pavarësis, mori formë zyrtare këtë të martë kur grupin një smëtari ku kjezime në Komision një qëndror të zgjedeve, kërkesën për zhvillimin e referendumit për bashkimin e dy trojeve shqiptare. Kryetari aleancës ku që është një kësë pahiu i cili kryeson listën e firmatarve e cilësojnë nismën për referendumin e përgjithshëm si akt historik. Kërkesa për federatën shqiptare me dy njësi me dy shtete kryon mundësin që Shqiptarë të hynë si një shtetë, si federat Shqiptare në Bruxelles, dhe bashkimit do të ndodh ndrysha nga qëfar ka propaganduar qeveria Shqiptare, do të ndodhë për para antarësimit në bashkimin Europian. Ky është një test për të provuar një qeveri e cila për 23 vite, një klasë politike e cila për 23 vite, më shumë se 2 dekada, Mashtroj. Për ertëpar, Zotis Pahiu komentoje edhe deklaratat e ashpre të ambasadorit Amerikan Aleksandar Arvizu mbi nacionalizmin e kukjezive dhe tha se vlerëson të gjdo opinion që ndimon hapjen e debatit për kriimin e një realitetit të ri. Ne vlerësojmë gjdo opinion në hapjen e debatit për kriimin e një realitetit të ri në dy shtetet e pavarëra. Nuk ka asë një rast në të drejtën dërkomtare në sistemin të drejtave dhe të konventës organizatës komeve të bashkuara, ku dy popuj, dy shtete, dy parlamente, në përmjet shprejhe se sovranitetit popullor të kërkojnë të bashkohen dhe të pengohet bashkimi. Në nëntor të 2012, e salansa ku gjezi dërgoj zyrtarisht kërë e ministrit Sali Berisha kërkesën për referendum, por në 12 firma dhe para të saj mungonde në shkrimi ti. Mbledhja e firmave për realizimin e këtij referendumi nisi më 28 nëntor në Morin, dhe këtë të martë kërkesa u dorëzua zyrtarisht nga përfaqësuesit e Aleancës Kuqezi në protokollin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve.